Në natën finale të kuvendit ndërkombëtar të studimeve albanologjike që u mbajt për 3 ditë rresht, nga datat 25 deri në 27 nëntor, Akademia e Shkencave e Shqipërisë ka shpallur fituesit e çmimit Tenia e Albanologjisë Majer Pedersen Jokli për albanologët e huaj. Sir Noel Malcolm ka fituar çmimin e parë. Ai u vlerësua me veprën për agjentët perandorak në shekullin e 16 në botën mesdhetare. Lucia Nadine ka fituar çmimin e dytë, ajo u vlerësua nga Akademia e Shkencave për veprën Figura e Skënderbeut në jetën kulturore dhe artistike të Venetikut. Faleminderit shumë, faleminderit l'Akademia delle Scienze. Vepër që finalizon një punë të gjatë të mundimshme me një analizë 360 gradë në kërkim të gjurmëve që lidhin historinë e Shqipërisë me atë të Venedikut, duke pasur në qendër figurën e Gjergj Kastriot Skënderbeut dhe receptimin e saj në mjedisin Veneto-Padovan, mbështetur në dëshmi arkivore, artistike, letrare, historiografike, të zbulura e të vlerësuara drejt për së drejti, që nxjerri në pa impaktin e jashtëzakonshëm që pati në Venecië dhe në territoret e shtetit Venedikut figura e heroit të rezistencës arbërore. Davido Saflu ka fituar gjithashtu çmimin e dytë. Ai u vlerësua nga Akademia e Shkencave e Shqipërisë për veprën lëvizja protestante të shqiptarët në vitet 1816 deri në vitet 1908 me motivacionin. Për herë të parë në mënyrë të plotë të thelluar, mbështetur në burimet panjohura, vlerësohet historia e lëvizjes protestante të shqiptarët në periudhën e rilindjes kombëtare. Për albanologun e shquar Sir Noel Malcolm, të cilit i referohen prej dekadash dhjetra studiues shqiptar dhe të huaj, është një emocion i madh marrja e këtij çmimi nga Akademia e Shkencave. Natyrisht jam shumë i lumtur. Besoj se për një historian është vlerësimi i veprimit tim më i lartë. Jo vetëm çmimi për librin tim, por edhe se jam pranuar si antar i akademisë. Është shumë emocionant. Ceremonia u mbyll me një koncert instrumental, pjesë të cilit ishte edhe krimtaria e akademik Vasil Toles, e titulluar Valle Antike, e interpretuar nga orkestra e arqeve të Akademisë Albanika me dirigimin elegant të maestro Eno Koçës. Në finalin e kuvendit të albanologjisë janë shpallur 4 albanolog antar nderi të Akademisë së Shkencave: Sir Noel Malcolm, Brian Josef, Jose Manuel Floristan dhe Leonardo Maria Savo.